Nëntori është muaj i fitoreve dhe i kthesave historike për shqiptarët. Pikrisht ditën e flamurit, më 28 nëntor të vitit 1997, në nëntorin e tretë pas shumë aksioneve të suksesshme kundër forcave serbe në mbar Kosovën, doli në skenë publikisht Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Ajo ishte vazhdimësi e lëvizjes kombëtare shqiptare për liri. Lindi si domosdoshmëri për të ndërruar kahjen nga po shkonte Kosova dhe realizimin e aspiratave shekullore të popullit shqiptar për qlirim. Shpirti qlirimtar i shqiptarëve ka lindë qysh herët, her pas herë. Sidomos mas luftës së dytë botënore ka lindë sa herë në rastin individuale, por shpirti qlirimtar që do të afrohet ushtrinë qlirimtare të Kosovës ka lindur qysh në dhjetor të vitit 1991 me protagonist kryesor komandante legjendare Demja Shari. Dhe kjo vazhdimsi e asaj çfarë pasoi mas shpërthimit e këti shpirti qlirimtar e kreja rrethana që të formuohet është një ushtri qlirimtare e Kosovës që do të qlironte Kosovën, të thotë që do të merrte përsipër qlirimin e Kosovës nga okupatori serb. Pas tentimit të depërtimit të forcave serbe më 25 nëntor 1997, në Vojnik të Skenderajt, ato hasën rezistencë fuqishme nga Bedin Regja, komandant Sandokani dhe bashkëluftetarët e tij. Kur të nesërmen në shenjë hakmarje pritej sulmi për masave të tjera nga forcat serbe, në mbrëmje në fshatin Açarev takohen komandanti legjendar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës Adem Jashari, Sulejman Selimi, Recep Selimi dhe bashkëpunëtorët e tyre, të cilët e hartojnë planin operativ dhe bëjnë përgatitje teknike që më 26 nëntor të organizojnë rezistencë armatosur kundër forcave policore serbe në grykën e Rezalës Re ish Ludevic. Në këtë vend, shumë strategjik, u zhvillua betejë e parë frontale e njësiteve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ka ora 5 mëngjesit, me disa automjete, jemi dalë, kemi ndonë 4 pozicionin, këtë rrugë të asfaltume që është Skendera i Klin. Pozicionet e këtyne 4 grupeve kanë qenë pozicioni, por ka qenë kitë pike në Kongu, ka qenë Sejdiu, Sabiti, Abidin Regja Sandokoni, edhe 3-4 tjerë. Pozicioni dytë ka qenë Zenon Kodra me disa tjerë. I dyti ka qenë Adem Jashari, Muj Krasnici, edhe Ilaz Kodrë. Adem Jashari ka qenë buz rrugës në atë kodrën atu. Mandej ka qenë Sulejman Selimi atje, unë, Gjevairi, disa tjerë. Kështu që do të thotë 22 pjestarë të këtyne grupeve kemi marrë pjesë këtë aksion. Kur ka fillu betejë? Betejë ka fillu dikun në ora 10-15 minuta që ashtu, spori ka orë gjysore për para helikopteri këtu, prej Vojniku, deri ka Lausha, këto molli, krejtësisht i ka kontrolu e helikopteri. Kur ka një në brendi, nemi kemi shtim me gjitha armët që kemi poseduat, herë, me mërtaja, me mitrolezë, me bomba dore. Forcat serbe janë detyru të zbrapsëm me një humbje shumë të modhe, si në teknikë, ashtu edhe në njerëz, ku kanë lonë edhe municion, kanë lonë edhe helmeta, kanë lonë sojla, pancira, e gjosen dhe tjera. Ky vend këtu ka qenë imbushur me gzhoja, ka qenë imbushur me helmeta të hekurta, kur kemi arë në orën 3:15, unë Ardian Arifaj edhe Alban Bujari, kemi pa se këtu kemi gjetë tru, dhe me thënë shije që është goditur dikush në kokë, edhe helmeta të ranën në tokë, gzhoja të qinda mija gzhoja të cilat kanë qenë në gjatë tanë kohës në prej këtu deri në Skenderajt, deri në hymjet Skenderajt, shije që ata kanë gjujtur gjatë tanë kohës, dhe si duket lufta është ba vetëm deri në momentin kur ata kanë arritë të i kthejnë konvojnë e tyre, dhe me thënë
numrin e veturave të cilat i kanë pas dhe të marrin rrugën për Skënderaj. Ne të kësym nga kjo lodja e re këtu që quhet tash, drejtim të Laushës, ata kanë shtin në gjdo shtepi, në male, në gjdo gjonë, kështu që edhe në shkollë Laushës, ku në atë rast vë plagoset mësuzi Alet Gjeci për në rogë në spital edhe vdes. Ky ka qenë konflikti i parë i ushtrisë lindarë të Kosovës dhe forcave policore serbe, të cilat kanë pësu humbje. Dhe normalisht aty po mduket edhe është kthy digniteti, besimi se mund të luftohet për çlirimin e Kosovës. Të nesër në gazetën tuaj doli artikulli me çfarë titulli? Titulli i Ballinës ka qenë dikush ka luftuar në Ludeviç dhe ilustruar me fotografi dhe fakte prej betejës. Do të thonë ke pas 10 fotografi në faqen 1 edhe 2 dhe po që se është ekzemplari do e shihni se aty ka qenë një prej artikujve më të guximshëm që është botuar në kohën ditore me datën 27 nëntor 1997. Nesërmen jemi ulë dhe kemi biseduar që duhet del ushtria në skenë për t'i treguar popullit që është një forcë shqiptare, është një ushtri që i bën këtu se jo policia apo ushtria serbe. Edhe ashtu është vendosë komandanti legendar Adem Jashari mur vendim që del ushtria në skenë, në vërimin e mësuesit, ashtu ndodhi, kanë dalë Recep Selimi, Davut Haradinaj, edhe Muj Krasnici. Pasi që u morë vendim që të dalim në skenë, atëherë u dashkët e paragadikët e reforma dhe realizimi praktik, mua me caktua në udhëhecë të grupit që të futëm në turmen e njerëzve që ishin të bu në vërimin e mësuesit Halit Geci. I tërë grupi ishte i armatosër dhe i pajisër me radiolidhe që të vëzhgojnë situatën. Unë në momentin e duhur kam ftuar për mes radiolidhe që të vinë dhe të futën drejt në foltore Recep Selimi, Davut Haradini dhe Muj Krasnici. Dhe pikrisht më 28 nëntor 1997, në festën e flamurit, djemt më të mirë, më të guximshëm të Kosovës se në përkëmbur, shfrytëzuan ceremoninë e varrimit të mësuesit Halit Geci dhe dolën publikisht para popullit e opinionit ndërkombëtar. Në ballë të luftës për zhvillimin e Kosovës, kreu disa aksione shlim para kundërpushtuesve, ku të dhua të tërhiqe të ulur. Në pamundësi të huhet në ballë forcave tona, vrau njerëz të pafajshëm, shtiu mbi shtëpi e shkolla. Vëllezër, në skenën tonë politike kanë dalur mjaft parti politike shoqata, të qitë të cilat flasin gjoja në emër të mbrojtës interesëve të popullit. Disa për tyre mundohen ta degradojnë luftën tonë të shetë me qëndrimin e tyre pacifist. Atyre u themi mjaft, mjaft se një ditë do të malkoj historia. Fillim dhe ideja që pikrisht me 28 nëntor të vitit 1997 në Laush për herë të parë të paraqitet ushtria shqiptare e Kosovës para opinionit shqiptar dhe atij ndërkombëtar. Nuk do ta quaja që lindja ditë ideja sepse vet ideja ishin rrethonat të cilat ishin krijuar në atë kohë. Me 26 nëntor në Ovra dhe mësuesi ynë i dashur i këtij fshati Halit Geci, ku vërrimi i tij koincidoi me festën e 28 nëntorit, festën kombëtare të flamurit shqiptar. Dhe po atë ditë ne shfrytëzuam momentin dhe e bëm publike daljen e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Po ku ishte komandanti legendar Adem Jashari atë ditë? Nga se për nga natyra punës e tij nuk ia vlente që ai të ishte direkt në ngjarje, që ai të ishte i konektuar me atë rast specifik, ai ishte këtu në këtë mes përbëri këtij vendit pikërisht në ato bishkët që janë këtu afër ose në këtë malin që janë këtu afër, i cili edhe kishte dëshirë dhe ishte shumë kurioz ta përcjellin nga afër zhvillimin e kësaj ngjarje që për në atë kohë ndoshta
e kemi marrë si një detyrë të zakonshme të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe po ashtu unë kisha ndjenjën dhe rastin që krah meje ti kam dy nga bashkëtetarët e mi më të ngushtë të luftës, komandant Kapuçin Mujka Sniqin dhe bashkëtetarin tim Daut Haradinajin. Atë ditë nuk kam pas maskë, asë Mujka Sniqi, Muja kishte një parë syze dhe Regja kishte maskë, nuk ishte qëllimi i Regjës se ai donte ta fshitë fytyrën e vet, po qëllimi ishte që një figurë enigmatike do të ngjallte kurreshtje para opinionit, kurse figurat pa maska ishin legjitime dhe kështu që dhe konkretisht ndodhi. Ishte një pritje e madhe për popullin. Edhe mendoj që është rast i rrallë për mua. Një, domethënë, ajo ka qenë një dhe nuk ndodhe dyta. Por ajo ishte një rasti edhe një respekt që Drenica na e boni atë ditë për shkak se asun as Muja nuk ishim drejt nga Drenica. Dhe neve na jepen përparësi që ose na ndëruan shumë më konkretisht edhe për shkak se ne kishim përkrahë në aksione në rajone tjera. Diçka që kam mund ta vërej në atë rast si detaj që më ka bërë që të mendoj ka qenë kur njërin nga turma, një djalë i ri nga turma, e ka zgjatë dorë dhe e ka prekur. Me qëllim që ta prek nga afërmi që kënë, do thëtë, ajo dhe praktikisht ka zgjatë dorë dhe me ka prekur në krah, jam këthyër nga ajo dhe as një reagim tjetër nuk ka mund të avrej. Djali mësusi Talit Geci Lulzimi përkujton 28 nëntorin e vitit 1997, kur njëkosisht kishte dhëmbje e krenari. Gjatë ceremonialit të varrimit pa prit mas u ndëgjuar një veturë i cila vinte kogja në shpejtësitë madhe dhe për një kohë i kam vrejtur njerëzit të cilët u ngritën në kamp duke thënë se policia. Pa prit mas unë kam qenë ulur aty duke më shtrënguar dy kushërit të mi të cilët më thanë ti nuk duhet të luash nga vendi hiç. Më pas kam dëgjuar një zë duke na ngushëlluar dhe të cilët u prezentuan si pjesëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe filluan njerëzit i pash fytyrat e njerëzve duke lutur dhe për një moment papritmas pas ngushëllimit të cilin e bënte një person me maskë na ngushëlloi familjen tonë. Cili ishte ai person, kujtohet? Për natë kohë ai person ishte i panjohur për ne, mirë po me vënë morëm vesh se personi i cili e mbajti atë fjalim ishte Recep Selimi, komandant Recep Selimi. Pikërisht atë ditë faktikisht se nuk ka prind si nuk është i dhimbshëm apo nuk ka antar i familjes për dikën si nuk është i dhimbshëm, mirë po dhimbjen tonë e lecej aq më fort pasi që me ushtria shlimtare Kosovës pikërisht e gjeti atë ditë që të dalë për s'pari herë në bindë dhe të paracitet publikisht në varrimin e babajt tënë dhe pikrish na jemi me njës aty në djelmushave të cilët gjendër guzimin që pikrish dhe ta gjenë ditën 28 në turin ditën e flamurit që të dalin publikisht. Vështërësia më mëdhe ka qenë aty se në për shumë qarqe, në për media, në thotë flitesht e mjaftë se këto jënë qarqet të caktuara të paguara nga regjimi i Beogradit të cilat bojnë aksionet në Kosovë dhe thiren në emër të patriotizmit dhe në emër të qlirimit të Kosovës. Shqy që kjo ka qenë edhe periuda ma e vështirë gjatë asaj kohë. Shqy që ai kulmi dhe për t'i rënuar të gjitha këto thashe thonë, ka qenë pikrish në 28 nëndorë, me rastin e varrimit një arsimtari i cili u vrar nga policia serbe, me që rast forcat guerrile të cilat vepronin në kuadrë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dolën publikisht me uniform në mesin e shqiptarëve të Kosovës me atras, me qka shqiptarët panë vërtet dhe fizikisht praninë e ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe vërtet që një fas mjaft e rëndësishme që ushtria qirimtare e Kosovës të legjitimohet për para popullit të Kosovës. Kjo dalje në skenë, pra 28 nëntorë, me të vërtet e bëri kthesën e madhe, sepse ato që thuhëshin dhe që përfolëshin se nuk ka UÇK, se nuk ishte, se edhe në rase kishte është shkatru, apo nuk existon, apo kanik, ranë poshtë krejtësisht, por po me këtë ranë poshtë edhe teza që ishin ngrit se mund t'jen të dërguar apo
përfaqësues të shërbimeve, sidomos të servisë në atë kohë. Pra u dëshmu se ka UÇK dhe si janë bitë e popullit, si janë Kosovës. Po mendoj që deri në paraqitjen e UÇK-s, partitën publike në Laush, ekzistante një farë balansi i rrejshëm në Kosovë, i cili definoi as paqë, as luftë. Pas paraqitjes së UÇK-s dhe pas përpjekjeve tona të përbashkëta që çështja e Kosovës një mend të jetë e shqyrtuar si duhet nga Perëndimi, u pa që Kosova po hynë në fazën e cila mund të definohi ose luftë e vërtet ose paqë e vërtet. Ndodhen të dyja në fakt. Paraqitja publike e ushtrisë lirimtare të Kosovës padyshim ishte ngjarje me rëndësi historike, nga se shënonte lindjen e një epoke të re, një kthese të madhe në rrugën e gjatë të mundimshme të popullit shqiptar drejt lirisë. Mu për këtë, populli e veçme Maserinia e mbështeti UÇK-n. Kjo u dëshmua edhe gjatë protestave gjithpopullore që u organizuan në Kosovën në Perëndim në mars, në prill dhe në maj të vitit 1998. Rinia është bashkangjitur në atë mosa që të thamë të drejtën nën nga njëherë nuk kemi pasur mundësi logjistike që ta përballojmë atë fluks të shpejtë i cili erdhi në mobilizim të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po sidoqoftë, vetë zhvillimi i luftës së mëvonshme tregoi se populli shqiptar që nga Drenica deri në çdo cep të Kosovës ishte i gatshëm dhe donte lirinë, donte të luftonte për lirinë, ndonëse në rrethana dhe kushte shumë të vështira, populli shqiptar e bëri luftën. Gjatë historisë është treguar se populli që kanë pas ushtri, kanë arritë të realizojnë idejët e tyre, apo aspiratat që i kanë pas. Deri sa nuk u paraqit ushtria shtirimtare e Kosovës në skenën historike, idejët shqiptare, morali shqiptar, përgjithësi sistemi i vlerave shqiptare, në nënçmoj, në përkambej nga pushtusi. Vetëm kur u paraqit UÇK-ja në skenën historike, atëherë fillon të trajtojnë më seriozisht aspiratën dhe vlerën shqiptare. Nëntori i vitit 1997 është nëntori i tretë në historinë tonë kombëtare. Ky është nëntori të cilin simbolikisht mund ta quajmë nëntori i Adem Jasharit, i simbolit kombit dhe i komandantit legendar të UÇK-s. Ky nëntor u përgatit me një luftë të gjatë politike dhe guerrile, mund të them qartë, prej vitit 1944 deri me paraqitjen e UÇK-s në skenën historike. Ne jemi në nëntorin e shajtë të Shqiptarisë, po tham në nëntorin e shajtë të Shqiptarisë sepse duke filluar qysh nga Skënderbeu i madh që ngriti flamurin në Lezhë, thonë ishte nëntori i shajtë. Ismail Qemoli me Isa Buletinin që ngritën flamurin në Vlorën heroike dhe shpallën pavarësinë e shtetit shqiptar, lindja e Adem Jasharit që ishte 28 nëntori dhe shpallja e ushtrisë lirimtare të Kosovës që ishte po prap 28 nëntori. Mirë po sa i përket aspektit luftarak, është ngjarja më e rëndësishme dalja në skenë ushtrisë lirimtare të Kosovës, e cila hjek dilemën dhe e thet popullit se ne jemi të bitë juaj dhe të luftojmë për mbrojtjen e Trojeve tona. Edhe protestat e njohura studentore të një tetorit të vitit 1997 nuk ishin të rastishme. Ato dëshmuan se ushtria çlirimtare e Kosovës dhe kreu i lëvizjes studentore kishin lidhje të drejtë për drejtë në organizimin e rezistencës armatosur për liri. Dhe pikrisht, ish studentët e Universitetit të Kosovës u vunë në ballë të kësaj rezistence. Ushtria çlirimtare e Kosovës, jo vetëm me studentët, por me gjithë shtresat e popullit ka pas lidhje organike. Më të natyrshme të ka qenë lidhjet me lëvizjen studentore me Universitetin e Prishtinës për shkak se konsiderohet se ka lindë nga Universiteti i Prishtinës. Prandaj them se ushtria çlirimtare e Kosovës është orientuar në të gjitha sferat e jetës në Kosovë, në të gjitha trevat në Kosovë, të cilat edhe ashtu e bën si ushtrinë guerrile më të famshme në botë. Pas një tetorit,
97, ushtria qeverisore e Kosovës gjeti rastin shkasin edhe thymin e status quo, rënimin e status quo, cilin e shfrytëzoi në mënyrë të shkëlqyeshme dhe me 28 nëntor të vitit 97 ajo doli në skenë. Pas 28 nëntorit të 97-s në Kosovë e veçmas në Drenicë ndodhen shumë gjarje. U zhvilluan betejë të rëndësishme, të cilat i dhanë kahën e drejtë të luftës gjithë popullore për liri. Me 22 janar të vit 98, forcat serbe morën një aksion blitz, të cilën mënojnë në befasi, rrethojnë shtëpinë e komandantit legjendar Adem Jashari dhe mundon të hynë brenda, po fal rezistencës që bën bashkëplaku Basa Shaban me fëmijë të cilët Ademi nuk ka qenë prezent. Do të thonë atë natë kemi qenë së bashku në Laush. Mirë po, forcat kthehen dhe pa me disa humbje tyne, po edhe pa pasojë të rënë në familjen e komandantit. Edhe erdhe si etap tjetër ose si reagim i Serbisë tjetër në Qirez dhe Likushan, kur ata në kundërpërgjigje të aksioneve të ushtrisë lindtare Kosovës ekzekutuan mes 24 vjet në këto dy fshatra. Po prapë Serbia nuk kishte goditur UÇK-n. Edhe Serbia si ushtri, si sistem i sigurimit apo si polici, po edhe si shtet dhe si qeveri në përgjithësi kishte bërë një plan të madh ose makroplan për ta goditur ushtrinë shqiptare të Kosovës apo si shtetin e ta për ta zgjistuar ushtrinë shqiptare të Kosovës, dhe kjo pasoi me 5 mars 1998. Të drejtën e morëm goditjen e më të madhe në gjithë luftën tonë të ushtrisë së Kosovës, kur edhe bie heroikisht komandanti legjendar Adem Jashari, Hamz Jashari, Shabani, Osman Geci dhe të gjithë ata dëshmorë dhe heronj që i dhanë shumë lirisë së Kosovës me gjakun e tyre. Po pas kësaj ngjarje, qytetarët e Kosovës, rinia, sidomos edhe bashkë edhe ata tan nga perëndimi i përgjigjen kushtrimit të ushtrisë së Kosovës dhe i bashkëngjitën e saj. Në këtë fazë mund të them që mund të shënojmë arritjen më të lartë e mobilizimit të rinjëve, sidomos në ushtrinë shlimtare të Kosovës. Përveç se u mobilizuan shumë nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia dhe nga vise tjera shqiptare, u mobilizuan edhe shumë mërgjimtar nga vendet e ndryshme të botës edhe nga te Atlantiku, dhe më thonë edhe nga Amerika e ardhën në Shqiptarë që të luftonin në mbrojtje ose në mbështetit e ushtrisë shqiptare të Kosovës, por mbi të gjitha të luftonin për lirinë e Kosovës, për lirinë e vendit tyre. Dhe këtë mobilizim ne e arritëm një shkallën më të lartë gjatë prill, maj, qershor, dej në gusht të vitit 1998. Me shpërthimin e luftës në Kosovë, shqiptarët e Maqedonisë kanë qenë pjesë e pandarë e kësaj lufte dhe kanë marrë pjesë edhe fizikisht
në këtë luftë. Numri me saksi nuk dihet, po sillet aty rreth 500 deri në 800 ushtarë, të cilët vullnetarisht kanë marrë pjesë në këtë luftë, dhe kështu që i gjithë potenciali fizik, material që ka qenë i shqiptarëve të Maqedonisë është angazhuar në këtë drejtim. Mendoj se shqiptarët në ish Jugoslavi i takonin një trungu, dhe me thanë, një sistemi ku ata arritën të ndërtojnë relacione shumë të afërta me zveti. Nga nga tjetër, nëse shturë i Kosova, atëre ishte qarë se vazhdimësi do të shturëshin edhe hapsira tjera, do të rënoheshin të gjitha vlerat dhe investimet e shqiptarve në këto hapsira ku jetojnë ata. Pa Kosovën, mendoj se edhe Shqipëria është e pambrojtër, lere ma këto hapsina të tjera që i takojnë trungut shqiptar. Njëri ndër ata që në paraqitjen e tij para opinionit botëror si ushtar i lirisë, foli me gjuhën e zemrës, Fehmi Ladrovci, post të tjera është pa deklaruar. Të gjithë ushtarët të ftuar shqiptarë të Kosovës janë të vetëdijshëm se pushën e ka marrë me vdekje për lirinë e Kosovës. Dhe asnjë nuk kursejn. Po do më pyet, a kishit me vdekje për Kosovën? Gjithsesi, edhe me dëshirën më të madhe. Dhe shumë shpejt luftëtarët e njësidit Çeliku, Guri e Plumbi zbatojnë urdhrin e shtabit përgjithshëm të UÇK-s për zgjerimin e zonës së lirë në një pjesë të Drenicës dhe të Llapushës. Pikrisht në 9 maj të vitit 1998 zhvillojnë një betejë të rëndësishme në grykën e Llapushnikut. Duke parë këtë pikë strategjike dhe etike për zgjerimin e luftës sonë, për shtyrën e mbetjes të organizimit tonë në luftarak, shtabi përgjithshëm kishte marrë vendim që në këtë pikë të veprohet sa më shpejt që është e mundur dhe kjo zonë të futet në kontrollin e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe kjo u arrit pas përpjekjeve 3 ditore, pas një lufte 3 ditore në mes të njësive të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe trupave serbe, ne arritëm që në 9 maj të vitit 1998 ta marrëm nën kontroll magistralën pej Prishtinë në grykën e Llapushnikut, që pasaj u zgjerua deri në dalc të klinës në kohën kur Anina veprondin ushtria shqiptare Kosovës në ndërtheqjen e dëshmorit heroit tonë të kombit Muj Krasniqit. Pas suksesit në grykën e Llapushnikut u shtru nevoja që një ta gjithë veprohet tani në Caraleve, në grykën e Caraleves. Dhe edhe në grykën e Caraleves për një kohë të shkurt mobilizohen njësit ushtarake, sidomos pasi hënës madhe të marrë që grykës Llapushnikut, ushtria shqiptare Kosovës definitivisht u zgjerua në përmasa enorme për kohën po flas, për jashtë parashikimeve tona, disa ditë më vonë, pas gramës së grykës Llapushnikut, ne arritëm që edhe grykën e Caraleves ta futëm në kontroll ose ta bëjmë një rrugë të pasigurt për trupa serbe. Edhe me 15 qershor të vitit 1998, nga Kleçka për herë të parë para opinionit vendor dhe atij ndërkombëtar, doli edhe zëdhënësi i ushtrisë lirimtare të Kosovës, i cili shpalosi strategjinë ushtrake e politike të luftës për liri. Ushtria lirimtare e Kosovës është përgatitur për të luftuar deri në fitore. Shtabi përgjithshëm i ushtrisë lirimtare të Kosovës i ju bën thirrje të gjithë bashkombazëve kudo ku janë, të gjithë luftëtarëve të lirisë, të gjithë profesionistëve e specialistëve të artit ushtarak që di përgjigjen e zërit të adheut. Hadi, tu! Si pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Si pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Betohem. Betohem. Për herë ushtar besnik. Për herë ushtar besnik. Luftëtar i denjtë i lirisë. Luftëtar i denjtë i lirisë. Në planin ushtrak, ushtria qlirimtare e Kosovës kishte një hierarkit përcaktuar mirë që nga shtabi i përgjithshëm i saj. Po në planin ushtrak, ushtria qlirimtare e Kosovës ka pasur në atë ku kishte një hierarki ushtarake cili ishte prej shtabit përgjithshëm deri tek njësit më të vogla të cilat ekzistoheshin në atë ku. Në shtabin përgjithshëm ka qenë
përbër prej drejtorive të si të ka qenë në atë ku adekvate për momentin që është kërkuar. Në ndërte mutatësia ki drejtorinë operative, sidomos në kyqin e prorëve ushtarakë të si të kanë qenë me provojën, se kanë dhënë një kontribut të ndinë të madhe të zhvillimit dhe shtabit përgjithshëm, po ashtu edhe njësive të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Përveç shtabit që ka qenë organizuar në atë sistem, ashtu kanë qenë edhe zonat operative të cilat kemi pasur në ato 7 zona operative. Çdo zonë operative ka pas komandën e vet, e cila ka qenë sistemuar në mbrojnë ushtarake me sektorët e veta përbërës, por një ashtu dhe oficiet aktiv të cilat kanë hyrë në Kosovë, se kanë qenë në Kosovë, të cilat janë kyçur, ata kanë qenë të sistemuar në zonat operative, sidomos në pjesën e udhëheqjes operative. Në rrugën e vështirë për krenare, ushtria shirimtare e Kosovës kishte disa faza zhvillimi. Me gjithë synimet për zhbërin e saj nga makineria ushtrake policore sërbe në disa beteja, UÇK-ja nuk u thyje, por doli edhe më e fort. Ishte muaj korri gusht i vitit 98, policia dhe ushtria sërbe me tërë arsenalin e saj ushtarak. Bëri ofenzivat e një pasnishme mbi UÇK-n dhe synimet e saj ishin që UÇK-n ta shuaj apo ta zhbëj, por këte nuk mundi të arri falë largë pamësis se shtabit përgjithshëm, drejtoris, politikët të ti, falë ushtarve dhe ushtarakve dhe oficerëve të zonave të asukove të luftës. Me gjithat, në këto ko, UÇK-ja doli ma e konsoliduar dhe ma e përgatitur. Ofenziva e shtatore të është ajo që çdo pllomë e drenisës ka qenë në luftë dhe në këtë kohë na humbëm edhe komandantin mjaft njohur me atë të fortë, komandantin e brigadës 114 Vemil Ladrosin, humbëm edhe shumë luftëtar të tjerë. Gjithashtu është edhe goditje e madhe mjaft me 14 vjetor ku ne kufirin shqiptare bashkë me 38 luftetar të ushtrisë lëndonat Kosovës bjene dhe komandante mjaft të shqyurën, mjaft më i krasnici. Për të me tha dhe pople e martë e sheke që nuk mund të nga shduk, nuk mund të nga më poshtë. Dhe ma qdo beteje kemi dalin gjithmonë edhe ma të fortë edhe ma të organizumë. Sukseset tona më të mëdha janë kundër sulmet, sulmet në befasi ose pritat, të cilat këneve kanë qenë të vazhdueshme dhe asnjëherë nuk kanë pushuar. Dhe në çdo herë forca serbe, çdo herë në çdo vend kanë qenë të rrezikueshme. Betejat e tilla ose pritat e tilla ka pas të vazhdueshme në të gjitha rrugët magjistrale, në të gjitha vendçëndrimet e forcave serbe, dhe këtu vlen dosa mund të cekëshim një numër të madh tyre prita të ura edemes në Filef, ku janë vrarë ma shumë se 30 pjesat forcave serbe, kjo ka ndodhur në verën pas sulmit të fshatit Prilep. Goditja ose fuqia ma e madhe e zjarit i forcave serbe ka qenë si ku pa ma heret sukën e Biteshit, ku gjatë tendimit për të depërtu konvoj i tankeve dhe i mjetëve të blindume është sulmu nga krat nga njësit tona, ku në atë betej mund them lirisht se forcat serbe për 3 ditë radhë, 3 herazi janë detyru të tërhekin sulmin ose tentimin për qëku.
Me ardhen time në Kosovë dhe në zonën operative të Llapit, këtu takova shokët të cilët e kishin vazhduar rrugën e Zahir Pejazitit, Adem Jasharit dhe bashkëlyqëtarëve të tjerë që kishin formuar Ushtrinë Qendrore të Kosovës. Dhe ashtu filluam në fillim që t'i formojmë njësitet e para të Ushtrisë Qendrore të Kosovës për zonën operative të Llapit dhe t'a formojmë një qendër trajnuese ose një qendër për trajnim të regrotëve të ri të cilët kishim ju bashkangjit luftës së Ushtrisë Qendrore të Kosovës. Bazën e parë ku e formuam bashkë me zonën operative Shales ishte fshati Zabërgj, disa kilometra larg Bajgores, ku atë edhe i formuan celulat e para të Ushtrisë Qendrore të Kosovës për zonën operative të Llapit dhe zonën operative të Shales. Kështu kisha me cek gjatë luftës të ofanzivave të cilat kanë qenë më të suksesshme është ofanziva e Kaçanullit me 14 shtator, e cila për herë të parë ushtria jugoslave u thye ushtarakisht, ku armiku pse humbi jashtëzakonisht të mëdha, që cilët edhe vetë i kanë planuar 150 njerëz të humbur dhe shumë automjete dhe mjete blindore të shkatruara. Ofanziva e Llapastices me 24 dhjetor, e cila gjithashtu armiku pse një humbje jashtëzakonisht të madhe. Mas tërheqjes popullsisë, ushtria me një kundër Solëm ka kthyer dy pozicionet e veta në vend dhe armikut ka arrit të shkaktoj humbje të konsiderueshme në materiale, sin teknikë ashtu edhe njerëz. Llogarisim dikon mbi 10 tankë të shkatëruara armikut që kanë mbetur në fushën e betejës. Komandant, forcat tona janë gjendje gatshmërie për të mbrojtur pozicionet. Lufta ushtrisë shërimtare të Kosovës ka përmas historik. Pse mund thuhet kështu? Ka disa arsye, por ne po përmendem vetëm disa prej tyre. Kjo luftë ka rrokullisur kohën e shqiptarëve, kohën e robërisë së shqiptarëve. Kjo luftë ka rënuar psikologjinë e robit të shqiptarët, që ishte e pranishme të ta më shumë se një shekull. Kjo luftë, ushtrisë shërimtare të Kosovës, ka vënë në fillim të zgjidhjes së çështjes shqiptare pas një shekulli heshtjeje. Dhe më në fund, kjo luftë ka përmbysur vetmjaftimin e gjysmëve të gjeografisë shqiptare. Me këtë luftë, shqiptarët si të gjithë popujt e botës kanë mësuar se lirinë nuk ta fal askush, po ajo fitohet me pushkë dhe me gjak. Ka dy periuda për identime të rritjes së kombit shqiptar. Periuda e parë është periuda e rilindjes kombëtare, që solli vitin 1912. Dhe periuda e dytë është periuda e ringritjes së kombit shqiptar, që fillon me luftën e Ushtrisë Qendrore të Kosovës. Këta djem të thjesht të Kosovës që përbën Ushtrinë Qendrore të Kosovës dhe që realizuan një akt madhor, si që është lufta qendrore. Janë një lloj si Sabuletini, si Dëgjoluli, si Beramcuri, si Idris Seferi. Këto janë, këto. Bile, këta janë më me fatë sa ata. Ata luftuan dhe sa rritën ta shionin lirinë. Dhe në Kosovë vazhdon të lufta në dy fronte, në atë ushtarak dhe në atë diplomatik. Zhvillimet shumë dinamike në Kosovë ishin në qendër të vëmendjes edhe të faktorëve relevant ndërkombëtar, sidomos të diplomacisë amerikane. OÇK në fillim paraqitej si një forcë e rezistencës armatosur, në fazën e dytë doli me emrat konkrete për tikanëve dhe të ushtarakëve që e vëheqnin, dhe diplomacia amerikane dhe ne të gjithë se të përpiqeshim në një mënyrë të ndihmojmë asaj që të iniciojë procesin e zgjidhjes çështës së Kosovës, u vetëdijsuam që nuk mund të ecet para pa involvuar, pa inkuadruar përfaqësuesit e OÇK-s në procesin negociator. Që nga themelimi i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës kemi pasur si objektiv kryesor çlirimin e vendit dhe në kuadër të kësaj përpos angazhimeve tona operative, mbi të gjitha ka qenë që ne të shënojmë një triumf politik, diplomatik dhe ushtarak ndaj Serbisë. Dhe në kuadër kësaj, drejtoria politike e Ushtrisë Qendrore të Kosovës ka luajtur rolin vendimtar
prej më të rëndësishmeve në bindjen e opinionit ndërkombëtar në mbështetjen e luftës së ushtrisë shtrimtare të Kosovës për shlirimin definitiv të Kosovës nga ushtria, policia dhe administrata serbe. Diplomacia përëndimore e veçanërisht e Amerikane ka qenë e kujdeshme së pari të vlerësoj UÇK-n si një ushtri shtrimtare, të vlerësoj strukturat e saja politike dhe nivelin e saj të organizimit. Me kontaktet e përhershme, thasht në fillim të diplomacisë e fshehtë dhe më vonë edhe të asaj të hapun, ne arritëm të bindim këtë diplomaci që ne po përpiqemi për të drejta tona, nuk kemi kontakte me ata mekanizma të cilët e damtojnë luftën, e damtojnë imazhin e luftës dhe damtojnë marrëdhëniet me shtetet perëndimore. Pikrisht në kohën kur ishte shumë e vështirë ta përmendësh emrin e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, simboli ynë i rezistencës, zoti Adem Demaçi merr guximin dhe sipas vendimit të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s vepron si përfaqësues politik në qendër të Prishtinës, duke mbështetur publikisht, mban takime të shpeshta edhe me faktorët ndërkombëtarë. Prandaj jam këtu që të përpiqem ta bind botën në rend të parë faktorët relevant ndërkombëtar, faktorët me ndikim të madh siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Evropa, se ky popull e meriton lirinë vet, është pjekur për të qenë lirë dhe se nuk do të mashtrohet me disa thërrime dhe me disa eshtra që mund t'i gjuhen për ta qetësuar në një formë të një farë autonomie në Serbi ose në Jugosllavi, po se ka të drejtë që të shëndrohet në një faktor të pavarur i cili pastaj do të jetë në gjendje që të hyjë edhe në bashkëpunime të ndryshme më të afërta me popujt tjerë.